حتى وإن حصل لها مضايقات من الأهل من الجيران من كذا من الصديقات مثلا تجدها هي سبحان الله يعني تصنع كل ما في استطاعتها على أن تتمسك بحجابها. Po i ndjejmë disa meshkuj apo femra që ushën ato që me gjithë vështërsit që i hasin gjatë përmbajtjes të dispozitave që janë të knaqër me këtë, janë të përmbajtur shkurt. Të të dhahar, më thëllën, vi bajtja anë ma të rëtëdil hijab, lakin më gjërë dhe ma të kërëj, të dhahar hijab. Për shembull në shtëpinë e saj, shfaqet që nuk e ka shamin, mirë po sapo që të del e vesh atë. Të kalli lë kërëj minë lëbejt, la të kërëj lë dharura. Nuk del shpesh jashtë shtëpisë, del vetëm në raste të domosdoshmëria, po ne. Le në ba'dha nisa hadan Allah ya. Yani mathala he tqul an artadi hijab. Tayyib, limadha talbasi ila fawq ar-rukba? Limadha la talbasi at-tawil wa kadha? Tastati'i? Qal, na'am tastati'u wa la had yamna'a min hadha. Idhan hadha fi an fi al-qalb nisra'u wa salama shay. Na'am. Disa gra për shembull nuk kanë mundësi ndoshta shta bartin shamien. Mirë po me gjatë të veshën në formë shumë provokuese. Asë këtë mënyrë nuk ta imponan asë kush, asë familjartë. Veshë si që dohet, mësë shko me një ekstrem që nuk dëmonë nuk të urdhrojnë asë familja. La të khtelit bër rijal, la të të kellem me rijal. U ha dhe në arifu nëhnu fi mushtemajnë. Anë hunak ba'd a shabab të kull fulan, anë nisa i arifu. Anë hu... لا يترك برأة إلا يكلمها وتعرف بعض الشباب تقول هذا لا يمكن يتكلم مع المرأة بكلمة واحدة صحيح وبعض النساء تعرف أن هذه المرأة أنت ما تستطيع أصلا تتكلم معها كلمة واحدة لماذا؟ لأنها يعني ملتزمة حتى وإن كانت أحيانا ممكن يعني بعض الأشياء لا تقدر عليه لكنها هي كل ما تقدر عليه تصنعه نعم Askush nuk të imponan që të përzihesh me meshkuj. Askush, as familja, askush. Ti nuk e ke pa tjetër që të dalësh në rrugë të përzihesh me tjerë. Janë meshkuj pasta janë kategori ndryshme, disa janë turpshëm, disa janë prej atyre që s'kan fare turp. Pra duhet të shikuar gjendjet e ndryshme. Idhen, alejna në të qilla. سواء كان من الذكور او من النساء والله سبحانه وتعالى سييسر لنا باذن الله ne duhet me rëndësi të friksohemi Allahut aq sa të kemi mundësi pastaj Allah është ai që ne lehtëson çështjet no.